Çfarë i pëlqen këtij djali në këtë Mënyra se si më flet, e di se A njeh a e kupton veç me të rry mënyra se si ke vazhdu me fol. Jo. Ke bythë apo s'ke bythë? Jo. E shkon? Kam tjetër gjë, po nuk nuk e bëj. Çfarë? Kështu që unë E, prit, prit një sekond, e, e, mos na rri kështu me dur në xhep tash, mos na rri cigaret tash, se mora të futa në pishinë. Mos tento më kurrë në jetë ta bësh. Urdhë? Mungesë respekti nga ana jote. Nuk du. Po të kërkoj, po ta kërkoj mos e mbaj mu të mos toksike këtu. Po ta kërkoj si nder, mos të mos na jep se ne s'i zbatojmë. Mos më ço më ta bëj. Po të them. Ultimatum mos na jep. No, no, no. Jo, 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 nuk është puna as për ultimatum, as për asgjë. Nuk du me mi bo kurrë për jetë. Mos më ço mua t'i bëj, se po më çove do t'i bëj. Po provoje pra dhe ja pra nëse po s'ta kam bo një gjë. Mos më ço më T'i bëj se do ta vazhdoj ta bëj. Jo, kjo po thotë unë të dua dhe të lutem mos më lëndo. Jo, po thotë nuk më don. Nuk po të bën asnjë lloj gjëje. Nuk më don. Jo, ti s'më don përderisa ti më provokon. Jo, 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 jo. Përderisa ti më çon, më provokon. Ti mu nuk më don. Ti do më gjesh. Sa të më provokosh, do më gjesh. Ti këtë ta kesh të qartë. Mungesë respekti. Do të flasim qetë, flasim qetë, e shikon sa qetë flasim. Do të të përqafoj, të përqafoj. Jo, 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 Ama e kam thënë e do ta them. Po më kërkuat. Para gjithë shtëpisë, S'keni ardhur as njëra as tjetra. Kur? Atë ditë kur kam hyrë. Kjo ka bo gabim se s'ka me taku. Jo, jo, me atë që kisha parë unë, me atë që kisha parë s'mundesha, me atë që kisha parë. A di si e kanë aty mërë, unë për kisha isha çka ka ndodhë djashe mrena, unë të veç se po na thu, larg koft, kush, kush nga ka ik, po prej kësaj jete, larg koft, të Zot, kush e ka rrezi, dhe tha Aldo, unë dy me, thash, Aldo fluturoi pak, jo, Aldo fluturoi, jo, Aldo fluturoi, Aldo sa dëgjoi fluturoi. Jo, jo, një sekond, një sekond. Kush, kush do iki, tha Ledioni Damari, thash, a të nisem, kisha vesh ato tip paltaka. Edhe unë faktikisht e kisha patur atë që të nisem. Edhe kur ke ardhë mrena aty jam çu. Po kjo fake o shoku, ka fake. Të betohem, të betohem, por mua më ajo gjëja që ka bërë me mamin. Okej, ke bërë çdo të zezë, çdo të zezë. Kur ke ardhë, jam çu prej vendit.